nuk u ka shumë zjarë. Ne gjithë ditën rrimë me xhupa. Çfarë probleme të tjera ka shkolla? Që do na bjerë tavani nga anglishtja që bëjmë mësim. Dhe një ndonjëherë bëjmë nga klasa jonë mësim. Kjo shkollë është shumë e ftohtë dhe zjarret nuk u ndizen. Mezi sjellin drut. Kush e sjell drut? Nuk e di. Bashkia më duket. Jeni ngrohur këto ditë që është këtu? Jo. Në çfarë kushte bëni mësim? Si janë kushtet brenda? Brenda është po, është vjetër dhe me xhama të thyera, tavani është i plasaritur. Po uj, ka shkolla? Uj, është po, është kështu i pistë me dhe. Po banjo? Banja është e prishur. Ju keni frikë? Po. Në çfarë klase je? Në të gjashtit. Në çfarë kushte të shkollës ku bëni mësim? Përveçia. Sa? Nuk është e ashtu e rregullt, janë të prishura. Me mua të çara me gjëra të tjera. Edhe bangat janë shkatruara. Keni zgjuar në shkollë? Keni ngrohtë? Jo. Çdo vit kështu e bëni mësim pa ngrohtë? Po. Në të ftohtë? Po. Në çfarë bëni? Si duroni të ftohtë? Vishëm? Po, vishëm. Po uj, ka shkolla? Ndo një herë që vini pistën me batak. Po banjat si janë? Të prishura. Po ju ku shkoni në banjë të kini në banjë? Pa aty. Nuk keni...